Erin Balliu është 20 vjeç dhe shumë mish, po nga Pogradeci, edhe ky ri ka humbur çdo kontakti me familje në muajin prill, ashtu si edhe Mikael Baçi, dhe ai 20 vjeçar, të cilët u nisën për të punuar drejt Kroacisë dhe kanë humbur çdo kontakti me familjarët e tyre. Ndërkohë do të lidhe me motrën Erin Balliut, me Jonidën, e cila është lidhur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Jonida, të përshëndes. Ndërkohë që përshëndetje, Jonida, ndërkohë që zotin e ki, edhe nëna e Mikaelit që ndroni në lidhje, mos mu largoni, do të gjoni edhe intervjisën që do të zhvilloj me Jonidën. Atëherë, Jonida, edhe ju keni humbur kontaktet me vllajin. Po, Beta. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Na tregoj historinë e vllajit tuaj. Atëherë, vllai ton është nisur në datë 17 për Kroaci. Edhe një datë, të lutem, çfarë date? 17 prill. 17 prill, po? Po, dhe në datë 19, po? Na ka shkruar në WhatsApp, na ka shkruar dhe na ka thënë që jemi në kafe, vajta, jemi në kafe me cunë, jam mirë. Në datë 20, po? Në datë 22, na merë dhe vetëm ka që thotë që më kanë kapur, jam në burg. A, ju ka dhe lajmi që është arrestuar dhe është në burg? Po, dhe që nga ajo ditë ne nuk kemi më kontakt me të fares. Do me ban, që kemi më të dhëna vetëm nga ambasada, që nga ka dhëna ambasada. Që jeni lidhur edhe me ambasadën ton në Zagreb, po, dhe keni marrë dhe një përgjigje që do më ndihmoj regjia me përgjigje në ambasadës, e cila ju a ka nisur zyrtarisht juve si familje për djalin tuaj, Erin Balliu, një 20 vjeçari, i cili u largua në 17 prill, që do të thot a i nuk është nisur në të njëtë ndatë me 20 vjeçarin tjetër, 20 vjeçarin Mikael Baçin. Në që duat të dalo, Dejta? Po. Sepse ati e priste Mikaeli. E priste Mikaeli, po? Po, dhe i kanë bërë garantin për të punuar, si për të punuar ndërtim. Dhe ai na ka thënë që do iki të punoj ndërtim. Dhe është pak e habitshme se Mikaeli, 20 vjeçari që ishte në Kroaci, që sot rezulton i humbur, ishte veti pa punë dhe ndërkohë i kanë dhënë garanci vllajt tuaj për punë. Po, kaq dinë. Dhe e kuptoj. Mikaeli na ka marrë në telefon dhe na ka thënë, ka marrë vllajin tim dhe i ka thënë që ne na kanë kapur, jemi në burg. Ju lutem na ndihmoni, vetëm kaq. Edhe një herë të lutem, Mikaeli ka marrë në telefon kë? Ka marrë vllajin tim. Ka marrë ka thënë në çfarë date? Na kapur, jemi në burg, ju lutem na ndihmoni. Atëre, zotin e ki. Ka qenë data pokoj se 22 ka qenë. 22. Ka marrë vllajin. Atëre, zotin e ki, më dëgjuat zonjën Jonida? E cila konfirmon se rreth datës 22 prill, djali juaj Mikaeli ka marrë në telefon shokun e tij, Erin Balliu, dhe i ka thënë se ndodhej në burg dhe kishte nevojë për ndihmë. Unë nuk e di këtë gjë. Ja pra, po e konfirmon Jonida, a e dëgjua ti pyeta? Ka marrë vllajin tim, vllajin ka marrë. Po pra. Vllajin tjetër që është këtu. Mikaeli ka marrë vllajin tjetër në telefon, vllajin tjetër që ndodhesh në Shqipëri atë kohë. Po. Ndërkohë që vllai juaj është ndaluar dhe arrestuar më vete, jo me Mikaelin, duke që janë dy grupe të ndryshme. Po, Dita, edhe kjo na frikson pak, sepse ai ku të punonte për ndërtim, dhe se çfarë ka ndodhur me ta, se çfarë kanë gatëruar shokët, ne për këtë jemi shumë, duam ta zgjidhim sa më parë, Dita, se ai ka për herë të parë që ikën, edhe unë e njoh shumë mirë vllain, çfarë vllai kam. Ai është një vëlla shumë i zgjuar, ka ndjekur shkollën, ka punuar vetë për t'ja dalë shkollës në bana, Dita. Dhe më vjen shumë keqë dhe dua ta zgjidhim sa më parë, se nuk dua që të mandatrojnë shokët në këtë gjë. Se duhet ta vuaj vllai atë burg. Ndërkohë, momenti që vllai juaj... Imaginoj një natë në burg, Dita, jo me muaj të më rri vllai atje. Unë e kam rrit vetë atë. E kuptoj, por të paktën ai ju ka marrë në telefon dhe ju a ka dhënë lajmin se është ndaluar nga policia dhe ndodhet në burg. Po, Dita, po pikërisht jam këtu, jam te shoqëria e ati, jam te rreti shoqërisë që më kanë gatuar vllajin. Ju për çfarë dyshoni?
Së ndoshta këta të rinj nga Pogradeci nuk do shkonin... Nuk ka treguar, Odeta. Nuk dhe në telefon nuk ka treguar, nuk e di pse. Diçka i trem, diçka i ka shtyr, nuk e di. Se kush është pala tjetër që i ka ngatruar në këtë mes. Vllai ditën e parë vajte atje, ditën e dytë i mburk, është një gjë që është e padurueshme. Në fakt është e habitshme, sepse edhe prindrit e Mikaelit tregojnë që djali i tyre udhëtoi për herë të parë drejt Kroacisë me një kontratë pune nga një tjetër person nga Pogradeci që ja kishte nxjerrë të kontratë pune, ndërkohë kur ai fliste me familjarët tregonte se ishte i pa punë dhe ju më deklaroni këtë pasdite që po Mikaeli, ky 20 vjeçar i pa punë, i nxjerr një garanci pune vllajt tuaj, që ai nisë drejt Kroacisë dhe përfundon në burg. Pra, diçka nuk shkon të këta të rinj shqiptar. Taktësisht, më falë, nuk e di se këta kanë gjithë garantin, po di që e priste Mikaeli atje. Kështu na ka pohuar vllai. Në çfar qyteti do vendoseshin? Pasi prindrit e Mikaelit, zotin e ki që e kam së bashku me nënën, nuk e di qytetin. Po pra, në Zadar. E qartë, po zotin e kim, po, më tërgo zotin e ki. Garancia që ka dalë, po? E vëllajt të saja, më qare emri është. Po në emrin e të vllajt, Erin Balliu. Kush ja ka nxjerrë? Këta grup shqiptarësh që këta të rinj nga Pogradeci që ishin vendosur në Kroaci, ku një prej tyre ishte edhe djali juaj, i cili e ka marrë në telefon dhe i ka thënë që të pres. Ndërkohë djali juaj, zotin e ki, që të më dëgjosh me vëmendje, gjithnjë sipas Jonidës, Jonida dëshmon që rreth datës 22 prill Mikaeli ka telefonuar vllajin tjetër. Jo Erinin, që unë isë Kroaci, po vllajin tjetër të Erinit që ishte në Shqipëri, dhe i ka thënë djali juaj që unë ndodhem në burg dhe kam nevoj për ndim. Lajmëro familjen, i tha ai, se më lajmë në burg dhe më ndihmoni. Më lajmëro familjen. Po. Ndërkohë që, si pas kësaj dëshmie, djali juaj ndodhet në burg dhe ka njoftuar pikërisht familjen Balliu që t'u a jep dhe këtë lajmë, që është arrestuar. Odeta, ne ju a kemi dhënë dhe janë të dy në burg, po ne duam të vërtetën, kush është e vërteta që ata kanë hyrë në burg. Po pra. Dhe pse duhet të dëmohen ata, pse duhet të bëjnë burg ata për diçka që vllai ditën e parë vajte, ditën e dytë hynte në burg, është një gjë. Nuk e di çfarë të mendojmë dhe ne. Ne nuk e dim ende pse janë arrestuar. Odeta, kam edhe një moshë shumë të vogël, Odeta, nuk e di, janë kërcënuar, atë çfarë ka ndodhur me ta? Kjo na frikson shumë. Dhe keni të drejtë të dyshoni pasi mënyrës se si po e rrëfen historinë. Nuk bëj thirrje, Odeta, edhe grupit që ka qenë, atë çfarë mund të jenë shokët e tyre që janë hequr si shok, ju bëj thirrje të bëjnë gjithçka, të na ndihmojnë, ta ndihmojnë sa më parë, sa të zhvon. Nuk di çfarë të them, Odeta. Jam shumë jam në gjendje të. Unë uroj që të mos ketë ndodhur diçka me këta të rinj në Kroaci, këta të rinj nga Pogradeci. Nuk ishte ditë që mos kontaktonte me ne. Ne kemi një muaj, nuk po flasim, nuk e dëgjojmë zënë. Por gjithsesi ju të paktën jeni qetësuar si familje, keni marrë një përgjigje nga ambasada jon në Kroaci, në Zagreb, ndërkohë regjia të më ndihmoi me atë përgjigje ku ju jep lajmin që ndodhet në burg, Erin Balliu, ndërkohë ju tregon edhe burgun se ku ndodhet, e jep edhe adresën e burgut, ndërkohë ju fermon, ju jep informata si familje që nëse doni ta ndihmoni me para Erini që ndodhet izoluar dhe ndoshta ka nevoj për para, u jep dhe një numër llogarie se ku ju mund t'ja postoni. Pra u jep shumë të dhëna ambasada, ndërkohë që ende për Mikael Baçi ne nuk kemi marrë një përgjigje nga ambasada edhe pse jemi lidhur me ambasadën e cila besoi do edhe ajo kohë të bëj verifikimet, pasi dy arrestimet e këtyre dy të rinjve janë bërë në kohë të ndryshme dhe në vende të ndryshme besoi unë. Sepse jo, Mikaeli humbi në 19 prill, që do të thotë dyshohet se është arrestuar në 19 prill, ndërsa vllai juaj në 19 prill u nis nga Shqipëria drejt Kroacisë. Jo, Deta, është nis në 17 vllai jo. Në 17. Na ka thënë që u vajta jam në kafe me çuna. Vetëm kaq na ka thënë. Dhe kur u arrestua? Në datë 22 na thotë që më kapën. Në datën 22, ndoshta mund të janë arrestuar të dy. Po, ata janë arrestuar të dy,
ne dinim që të dy janë kapur. Janë arrestuar të dy, por babai Mikaelit, si pas një të riu nga Pogradeci, që ai nuk do ta bëj publik emrin e këtij personi dhe ne do ta respektojmë vendimin e ti, tregon se ky person i ka treguar se është kapur pa patent dhe është arrestuar me një... Shtu më ka thënë, prandaj e ka thënë atë. Po. Ndërkohë nuk e dim nëse është kështu e vërteta. Këtu janë thjesht dyshime. Nuk e dim. Po, deta po. Gjithsesi ne do vazhdojmë me historinë e këtyre dy të rinjve. Ne numrin e kemi, ne numrin ai ka dhënë ambasada, por nuk na përgjigjen. Numrin e burgut. Para vllajt kemi bërë çmos dhe nuk na i hapin atje numrin. E qartë. Do të thonë, po vano ai ka thënë, ne ka dhënë, po është kot, se nuk po i dërgojmë dot. E qartë, e qartë. Ndërkohë që ju ka vënë në dispozicion edhe numrat e burgut, ku ju të kontaktoni, ndërkohë që askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Po. Ndoshta ne si gazetar, si redaksi, emisioni pa gjurmë do bëjt pa mundur që të vazhdoj me historinë e këtyre dy të rinjve nga Pogradeci, të cilët u nisën njëri në mars dhe tjetëri në datën 17 prill, u nisën drejt Kroacisë dhe janë ndaluar nga autoritetet në këtë shtet, por nuk dihen arsyet pse. Ndërkohë që të dy ishin të paisur me kontratë pune, me garanci, por që s'kishin punuar as një ditë vetme në këtë shtet.